Njësia administrative Gurizi në Bashkinë e Shkodrës ofron mundësi të mëdha për zhvillimin e turizmit rural, ekoturizmit dhe aktiviteteve të bazuara në natyrë. Gjatë verës në liçenin e Ragamit shkojnë shumë turistë sepse atje është e mundur të bëhet plazh, duke qenë se një pjesë e bregut ka rërë shumë të përshtatshme për një gjë të tillë. Vendasit po investojnë duke i dhënë një zhvillim të madh turizmit liçenor, pa përjashtuar atë historike e kulturor. Një ndërta është edhe Titi Amataj, ndër të parët sipërmarrës. Restoranti i parë që hap ashtu. Sidomos vjet ka kanë një fluks i jashtëzakonshëm turistash që vjen prej shumë vendeve të huaja. Nga çdo vend. Me fjalë edhe në habit, me fjalë që s'kena pa ndonjëherë turista kaq shumë. As në ëndrat tonë më të bukura se kishim menduar se do të kishte kaq shumë turizëm këtë vend. Vendi është shumë i favorshëm për të investuar kryesisht për shtimin e bujtinave, sepse aktualet nuk e përballojnë fluksin e turistëve. Kam një bujtin me fjalë me 3 dhoma që Ashtë e pa me aftushme. Me fjallë, por janë të hapë prep tjera, edhe shpresoj që i vitet e fundit do të avancojnë shumë atë e për. Sepse vendi është fantastik, me fjallë mund të bëjnë plus kësaj, mund të hapën edhe shumë bujtina tjera, restorante tjera. Gurizi është një destinacion i përsosur për turistët që janë të interesuar për një eksperiencë autentike dhe për të shijuar bukurinë e natyrës së thellë malore.